Kjo është një ndërurat me harqe që gjenden në zonën e Klosit e njohur si ura e Halilajve në hyrje të fshatit Darz. Ura besohet të jetë rreth 300 vjeçare dhe është pjesë e listës së monumenteve të kulturës kategoria e parë pranë Ministrisë së Kulturës. Pak vite më parë, kjo ur ju nënshtrua një restaurimi nga Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës, por kjo ndërhyrje mbeti vetëm me kaq. Ndonë se është një monument i veçantë, pranë tij nuk ndodhet asnjë tabel informuese. Veçpamjes së saj shumë të bukur, të gjithë ata që e vizitojnë për herë të parë nuk gjejnë informacionin e nevojshëm. Xhemal Guna, banori i fshatit Bel, thotë se ka takuar turistë të huaj që e kanë vizituar urën, por nuk kanë gjetur informacion për të, pasi mungon tabela informuese në gjuhën shqipe dhe angleze. Veç kësaj, Xhemali sugjeron që i gjithë objekti duhet të jetë i dukshëm, pra të hiqet bimësia rreth tij. Rall njerëz mund ta bën këtë urë sot. Rall njerëz, rall firma. Ajo bë prej kohësh, ka gjën të fuqishëm beu i Darzit. Dhe ka shumë kohë tani vetëm riparu disi deri diku, disa vende të vogla që ti e prish veta për vetë riparu. Dhe kjo lën mos dorë si objekt i vjetër, si objekt si e përmend muzeumet tonë në zonën son. Dhe tu kum gjet gjermanu. Nga Gjermania ishin hipsi për ta studiu ta vret, po s'dishe gjuhën me kumër kumët, a i vreti vretin e film e kështu, ta lej për objekte shënë, s'dishe me kumër kumët, edhe kje lënë mas dërë, dash nga bashkia, dash nga venet si kanë prioritet si merre me këto studimet, lënë mas dërë shumë kje vepër, kjo dhe pastrohet, restruktohet mi e hiqet myshqet, hiqen dhe ferrat, dvenet dhe gjana drogative të lezeqme, do pranë fesesh, dvenet dritash, gjanash, se këto objekt të rujtë, një objekt mira, që do rujtë dhe të pa dhe ekspozohen të, të vlerët të vetra, dhe të këtë tabelit të duftejnë kohën e kalume, kohën e historisë të saj zone, saj venit, të këtë tabelit këtu, të rëndetohen gjithë kushtë, ma në tabelit, të djetë me gjuhë shqipë dhe gjuhë anglisht, të koptën e qëti qarë djetë ke vepër, zona, ohën e vafërn, po këtë dhe vepra, janë ca vepra si të lënë kujtesat gjëna ndryshme. Ura pozicionohet midis fshatit Darz, Bele, Fullqet. Ajo gjendet mbi degën e zallit të gjabzës rreth 500 metra larg grykderdhjes së tij në lumin mat. Është ngritur në një vend shkëmbor. Gjatësia e saj është 19.5 metër dhe gjerësia e trases është 2.6 metër. Lartësia e harkut të urës është 9 metër. Ura ka një dritare me lartësi 1.7 metër dhe gjerësi 1.1 metër. Traseja e urës është ndërtuar me gur, ku shtresa e parë është me gur shtufor të gdhendur në mënyrë kuadratike dhe shtresa e dytë është me gur lumi. Harku i urës ka një gjatësi prej 15 metër.